Mësimi që do të marrim sot ka të bëjë me algoritmet e degëzuara. Pra një lloj tjetër i algoritmeve përveç atyre lineare është algoritmet e degëzuara. Çfarë duhet të dimë ne? Të konceptojmë algoritmin e degëzuar, të aftësohemi në zgjidhjen e problemeve me kusht, të ndërtojmë blok skema dhe pseudokode. Pra ajo që neve duhet të arrijmë në fund të kësaj ore janë këto 3 pika: të konceptojmë algoritmin, të zgjidhim problemet dhe të ndërtojmë blok skemat. Paraqitet algoritmi i degëzuar blok skema e përgjithshme. Pra, është një kusht logjik, pra është një pyetje që ngrihet, dhe më pas janë dy përgjigje. Në rast se kushti është i vërtet, pra po, atëherë do të ekzekutohen instruksione të caktuara. Po themi listë instruksionesh 1. Në rast se kushti nuk është i vërtet, atëherë do të ekzekutohen lista instruksioneve numër 2. Pra në rast se pyetja që bëhet ka përgjigje negative, po themi, atëherë do të ekzekutojnë instruksionet të tjera dhe në fund të dy degëzimet bashkohen në një për të shkuar në fund të algoritmit. Pseudokodi i përgjithshëm ka 3 fjalë kyçe: fjalën në qoftë se, fjalën atëherë dhe fjalën përndryshe. Fjala në qoftë se vendosim pastaj kushtin logjik, i cili nëse është i vërtet, atëherë do të ekzekutohet lista instruksioneve të parë. Përndryshe, ekzekutohet lista instruksioneve të dyta. Le të marrim një shembull, të afishohet nëse një person ka të drejtë vote apo jo. Si e gjejmë nëse personi ka të drejtë vote? Në lidhje me moshën. Atëherë fillojmë algoritmin, lexojmë moshën. M-ja një variabël që na mban moshën. Bëjmë pyetjen, pra kushtin në një romb: a është m-ja më e madhe baras me 18? Në qoftë se po, afisho që personi ka të drejtë vote. Në rast se jo, afisho që personi nuk ka të drejtë vote. Dhe të dy degëzimet bashkohen pastaj për të arritur në fund të algoritmit. Pra fillimi dhe fundi e kemi thënë që është me drejt këndësh, me kënde të harkuara. Leximi është, pra lexo mën, është katrori, dhe afishimi është nëpërmjet paralelogramit. Më falni, leximi, pra lexo më është paralelogram. Pra, aty tek lexo më duhet jetë sepse leximi dhe afishimi kemi thënë e bëjmë nëpërmjet paralelogramit. Dhe të dy degëzimet pastaj kushti është në romb. Pra, kur neve bëjmë pyetjen, a është m-ja më e madhe baras me 18, vendosim një romb. Dhe të dy degëzimet, edhe po, edhe jo, bashkohen pastaj ai rrethi i vogël na mundëson bashkimin e dy degëzimeve për të arritur në fund të algoritmit. Vazhdoj me të njëjtin shembull, vetëm se tani nga blok skema kalojmë tek pseudokodi. Fillim, lexo m-n, pra lexo moshën. Moshën e kemi ruajtur në variablin m dhe pikpresje në fund. Në qoftë se, pra vendosim tani kushtin, m-ja është më e madhe baras me 18, atëherë kalojmë tek ekzekutimi i instruksioneve. Instruksione kush ishte? Të afishohet që ka të drejtë vote. Përndryshe, të afishohet nuk ka të drejtë vote. Dhe arrim në fund të algoritmit. Pra kemi fjalët kyçe fillim, në qoftë se, atëherë, përndryshe dhe fund, që në çdo algoritëm të degëzuar këto fjalë kyçe janë dhe shkruhen me shkronja kapitale. Ndërsa instruksionet e tjera janë me shkronja të vogla dhe ndahen me pikpresje në fund. Pra leximi dhe të dy afishimet. Afishoj që ka të drejtë vote dhe afishoj që nuk ka të drejtë vote. Dhe arrim në fund të algoritmit. Kalojmë në një shembull tjetër të dytë. Të afishohet nëse një numër është çift ose tek. Atëherë, jemi në fillim të algoritmit. Lexo numrin dhe leximi i numrit duhet të jetë me paralelogram. Sepse kam marrë me copy-paste atë pjesën aty nga algoritmi i parë dhe është marrë drejt këndësh. Kalojmë tek pyetja ose tek kushti me romb. A është mbetja e numrit kur pjesëtohet me 2 zero? Pra, në r-ja është variabli që mban numrin. Përqindja na jep mbetjen, pra në informatik quhet modul. Na jep mbetjen. Kur numri pjesëtohet me 2, mbetja sa është? Në qoftë se mbetja është ekuivalente me 0, dy barazimet na shprehin ekuivalencën. Në qoftë se mbetja është ekuivalente me 0, atëherë po, afishoj që numri është çift, sepse numri është çift, çdo numër çift, po të pjesëtohet me 2, mbetja është 0. Në qoftë se mbetja nuk është 0,
Pra, përgjigja është negative nga pyetja që bëhet, atëherë afishoj që numri është tek dhe arrim në fund të algoritmit. Shembulli i dytë, sërish, por tani me pseudokod. Fillim, lexo numrin, pra variabli në r. Në qoftë se mbetja e numrit kur pjesëtohet me 2 është 0, atëherë afishoj që numri është çift. Përndryshe, afishoj që numri është tek. Dhe fund. Pra fillimi, në qoftë se atëherë përndryshe dhe fund janë fjalë kyçe që shkruhen me shkronja kapitale. Instruksionet e tjera me shkronja të vogla dhe vjet pikpresja në fund. Kjo ishte mësimi në lidhje me algoritmet e degëzuara. A kemi ndonjë pyetje ose paqartësi? Dhe bëjmë pyetjen, a u arritën rezultatet e të nxënit gjatë orës që ishin konceptimi i algoritmit, ndërtimi blok skemas dhe pseudokodit?